E djela e 11 e Mateut, të falim që të falemi. Shërbëtori lig, gjithat e detyrim të lashty sepse më lute. A nuk duhej edhe ti ta përdëleje shokun tënd shërbëtor siç të përdëleva edhe unë ty? Vargje 32-33 të Ungjillit të sotëm. Te i mas e jashpër dhe i pamëshirshëm u tregua shërbëtori i lig ndaj shokut të tij shërbëtor të varfër. Nuk u prek nga lotët e tij, nuk u mallëngjye nga përgjërimet e tij. Mbeti zemërgur, megjithse e pa të përulet përpara tij, të bjerë në këmbët e tij, t'i lutet i përgjunjur për ndonjë afat të borxhit të vogël. Kërkoi dhe e hodhi në burg shokun e tij shërbëtor, derisa të kthejë 100 dinarët. I lig dhe dinak, si qishte, harroi dhuratën e madhe që para pak çasteve kishte marrë nga mbreti i mirë. Mbreti më parë nuk i foli me reptësi, nuk ju sol me zemërim dhe ashpërsi, nuk e quajti dinak. Por, kur mësoi për padhimshurin që tregoi ndaj shokut të tij shërbëtor, shenjë e ngurtësimit të tij shpirtëror, por edhe e mosmirnjohjes drejt tij, vetë mbreti u inatos me të dhe me zemërim të drejt i tha: shërbëtor dinak, gjitha të borxh të madh prej mira talandash ta falas sepse më lutem. A nuk duhej që edhe ty të vinte keq dhe ta përdëlleje shokun tënd shërbëtor ashtu si unë, Zoti yt, të më shirova dhe të përdëlleva? Mbreti me një herë e të roshi dhuratën, e hodhi në burg dhe u adërëzoi torturuesve. Ideja kryesore e paravolis është mohimi i faljes së shërbëtorit nga shërbëtori i falur dhe dënimi nga Perëndia i këtij shërbëtori zemërlik. Mbi këtë mohim kategorik dhe të kamufluar të shërbëtorit zemërlik do të jetë tema e predikimit të sotëm. Mohim i prer faljeje. Nuk e fal, thon disa, sepse më tha gënjeshtar apo më tha gënjeshtra. Përgjigjemi. Ti nuk i ke thën kur ndonjë tjetri gënjeshtar? Kur? Ndoshta. Nuk the kur gënjeshtra dikur. Kur edhe ti ke gënjur, pse nuk e fal atë që të tha gënjeshtra? Një tjetër thot: nuk e fal sepse më vrau fëmijën, baban, vëllan. E thellë është dhimbja jote, i madh është hidhërimi yt. Duhet të jepet mjekim veprues, i tillë që nuk do të jetë produkt mendimi njerëzor. Është vendim hyjnor. Dëgjoje. Perëndia që e di se njerëzit me vështirësi falin, paraqet për shërim të kësaj të keqeje privimin e faljes së tij. Nëse nuk fal, nuk do të falësh. Kjo duket nga paravolia e sotme, si pas të cilës Zoti e të roqi faljen dhe shërbëtorit, sepse ai nuk e fali shokun e ti shërbëtor. Por e thot edhe prerë: nëse nuk u afalni njerëzve fajet e tyre, asati juaj nuk do të falë fajet tuaja. Perëndia është një tregtar i madh artikuj shumë të çmuar. Hirin e ti e jep falas, shpërblimin e lëmoshës tënde në përmjet parave, por faljen e mëkateve tona nuk e jep as falas, as me para, por shkëmbyrazi. Jo me gjë tjetër, por me të njëjtën gjë. Falje për falje, do falesh nëse fal. Aq e çmuar është kjo gjë, sa që vetëm Perëndia e jep me shkëmbim. Është dhe aq e lirë, sa që kur fal një të keqe, Perëndia do të të falë 100. Kaj shumë e do Perëndia faljen, sa që kur për ty vdekja e birit tënd është shkak urrejtje të papajtueshme, vdekja e birit të Perëndis është shkak bashkimi i qiellit me tokën. Para se të vritej biri yt, ishe i dashur me armikun tënd. Vdekja ju përçau. Por para se të kryqëzohej biri i Perëndis, ishim armiq të Perëndis. Me vdekjen e birit të tij u pajtuam. Perëndia nuk fal pa shpenzime, por dha birin e tij, o thellësi, pasurie dhe urtësisë e diturisë së Perëndis. Mjaft prej besimtarve me ndërgjegje apo pa ndërgjegje, të përkullur nga pesha e mendimeve të tyre, nuk e mohojnë prerë faljen, por kanë një falje të fshehur. E fal armikun tim, thot një krishter, nuk do t'i bëjë ndonjë të keqe, por e gjet nga Perëndia atë që më bëri. Përgjigjemi, kjo nuk është falje, por pa fushi që t'i bësh keq. Nëse do mundeshe, do t'a mbysje në një pik ujë. Kjo quhet hipokrizi. Mbase do më thuash, ka mundësi t'i bëj keq, por nuk dua.
Nëse ndodh kjo, që të kesh mundësi, por të mos duash të bëshkesh, atëherë nuk e fal, është pa përsosuri, sepse nuk e fal nga zemra, si që urdhëron Zoti. Rjedhimisht ose mundesh, dhe nuk do, që është pa përsosuri ose do, por nuk mundesh, e cila është pa fuqi. Në të dy rastet nuk fal nga zemra. E fal armikun tim, thot tjetri, nuk dua të pësoj ndonjë të keqe, por nuk dua të asho para syve. Kjo nuk quhet falje. Më fal do të thot të kesh fuqin, jo vetëm të shikosh me sytë tu, por të shikosh në sy. Cili është përfundimi i mos faljes, do vuash, do dëgjosh emrin e ti, dhe do ndjesh thik në shpirtin tënë. Do të takosh në rrug, dhe nga e keqja jote, do të zihet fryma, do të dridhen këmbët. Po të takosh, do të tyrohesh të ndërosh rrug, dhe nëse nuk ekziston në të krysh, do shkëmbehen shikime tuaja. Qfar agonie në këto momenten, dhe këto këtu. Po atje në jetën tjetër, ashtu si do të heqë shikimin tën nga i, kështu edhe Perëndia do të heqë shikimin e ti nga ti. Si kërkon të shohësh Perëndin, kur nuk vështron vëllan tën, sa njerëz dhe sa kombe ishin në luftë dhe jo vetëm për një vrasje, po për lumej gjaku dhe për arsye interesi u pajtuan, kështu që nuk është aq i vështirë pajtimi, nëse mendojmë se bëhet për interes të shpirtit ton. Mbase do të thot dikush, se koha do të shërojë armiqësin time. Koha nuk e shëron, por e zmadhon. A është nderuese për ty të krishterin të lërë gjërat kohës dhe jo hirit hynor? Atë që nuk do të asil koha, pse të mos e arri hirin hynor? Shembull shumë didaktik, i cili tregon katandisjen e njeriu që nuk fal, është ngjarja tragjike e njohur që në kohët e para të krishterimit, e dy shokve të krishterë, Sapriku dhe Niqiforit. Sapriku i krishterë kishte lidhje miqësore me një klerik tjetër të quajtur Niqifor. Por me kalimin e viteve, miqësia atyre u prish. Në atë kohë, shpallet për ndjekja e të krishterëve nga perandori Valerian. Sapriku arrestohet dhe çohet në tortura të frikshme. Niqifori vrapon, gjunjëzohet para tij dhe kërkon pajtimin me të. Sapriku nuk pranon. Çohet në martirizim dhe vazhdon të mos pranoj pajtimin. Kur Gjelati kishte gati shpatën për t'i prerë kokën, Sapriku trëmbet dhe mohon Krishtin, duke premtuar të sakrifikoj të kidhujt. Duke parë këtë Niqifori, rend duke pohuar se është i krishterë dhe merë kurorën e martirizimit. Sapriku u dënua në ferë, sepse humbi hirin e Perëndis, duke mos falur vëllan e ti. Vëlezrit e mi të dashur në Krishtin, le të mësojmë të falim që të falemi edhe të mos ndahemi nga Perëndia. U bëft, me urime të përzemërta dhe bekime të shumta, Mitropoliti Beratit, Vlorës dhe Kaninës, im Zoti Knati.